Në të tovë, tash askush nuk merret me qendë endacak. Tenderi për trajtimin e atyre që e kishte Amos 5 ka përfunduar, ndërsa komunës i ka mbetur vetëm komisioni që bën vlerësimin e pikëve për dëm shpërblim nga kafshimet. Kryetari i Këshillit Komunal Besar Durmishi e konfirmon këtë dhe shton se komuna nuk mund të arrijë marrëveshje me disa të interesuar për trajtimin e qenve. Sa e dim ne, do më thënë, matë shëqatë ka përfunduar edhe që ka përfunduar në tërsis. Ashtu si që tash, do më thënë, është realizuar, ka arrit efekte, por jo të natëshme. Kjo dhe të se tani për në minë, të do paskush nuk përte në qenë? Jo, do më thënë, meret sektori që është kompetent në kuadrë të sektori që është për mbrojtjen e rrezikeve të ndryshme që është në kuadrë të sektorit të arsimit në komunën e Tetovës. Ka persona përgjegjës. Po. Çfarë po? Do të thonë merren me këto raste dhe të gjithë qytetarët të cilët një lloj forme ndjen të rrezikuar apo kafshohen nga qendra e ndërcak drejtohen tek ata. Do të thonë ato bëjnë vetëm vlerësimi se kush e kafshon. Me trajtimin e qendrës nuk. Dhe me trajtimin e nuk bëhet ashtu. Për momentin, domethënë ende nuk ka ndonjë shoqata apo nuk ka ndonjë kontratë që me ndonjë kompani që merret me trajtimin e qendrës ndërcak. Veterineri Rami Selmani thot se në Tetov tash për tash qenë janë një rrezik potencial, pasi që nuk janë të vaksinuar dhe trajtuar. Mënyra më e mirë si pas ti është që të trajtohen 12 muaj, duke u kastruar, vaksinuar dhe të vendosen qipa. Si nuk merret masa, pa ndërprer, 12 muaj dhe të ketë një buxhet të arsyeshëm për këtë punë, dhe më thonë, vetëm atë do të ketë sukses. A për ndryshe do të ketë shumë kafshime, si që duket qytetit e Tovës kësë rinë grumbull të qendë, edhe kjo është një rëzik që mund shfaqet rëzik shumë i madhë të qytetarët. Paktën të merën, të vakcinohen, të vend mikroqip, vakcinë tërbimit, sterilizohen, të kastrohen, dhe prap e ceki, dhe me thonë, ku merë të qeni prap do të lishot në të njëjtin vend, dhe me thonë. Si pas marveshjes së lidhur, komuna e Tetovës e ka paguar shoqatën Amos 5 300 euro për trajtimin e një qeni endacak, dërsa në kontrat parashije që të kapen dhe trajtohen 82 qen. Edhe për kundër kësaj, në Tetovë numri i qenve nuk u ullë, dërsa shoqata në fjalë nuk ka dhënë llogari se ku janë qenë endacak që janë kapur në qytetë.